Në ditën botërore të pastrimit Bashki Elbasanit ju bashkua aksionit për largimin e mbetjeve dhe ruajtjen e mjedisit. Qindra vullnetar dhe qytetar të mbështetur dhe nga punonjësit e ndërmarrjeve të pastrimit të Bashkisë së Elbasanit nisën që në orët e para të mëngjesit aksionin për largimin e mbetjeve. Përfaqësuesit e bashkive shprehen se aksionet të tilla do shërbejnë jo vetëm për një ajër më të pastër, por edhe për një jetë më të mirë. Ndërkohë që duhet theksuar se aksioni ushtri në të gjithë bashkinë dhe njësitë administrative. Këtu jemi në një nga pikat e aksionit mas pastrimit që ne kemi organizuar sot në bashkinë Elbasan, në gjithë lagjet e qytetit, por edhe në njësitë administrative, Shushicë dhe Tregën. Në fakt do mundohemi që këtë ditë mos ta bëjmë vetëm një ditë simbolike, por të ketë një aksion vërtet ku me vërtet të ndikojmë në gjithë zonën që po pastrojmë. Por edhe ta shfrytëzojmë për të dhënë një mesazh që në fakt mos është vetëm një ditë, por të ketë gjithë viti një përpjekje e jona, e institucioneve, e gjithë qytetarëve për të mbajtur Elbasanin një qytet pasur, një qytet më të mirë për të jetuar. Unë falenderoj gjithë qytetarët që na kanë bashkuar, falenderoj detyrinë rajonale të shërbimit të transportit rrugor. Falenderoj deputetët që u bashkuan nismës tonë dhe jam i sigurt që nga sot do dalim me një mesazh shumë të rëndësishëm për qytetin dhe për qytetat e Elbasanit. Do të doja të shtoja një mesazh sensibilizimi për gjithë shoqërinë, për gjithë qytetin tonë edhe më gjerë, për çdo mbeturinë që ne shikojmë në tokë, për çdo pler të hedhur. Është dikush që e ka hedhur, por është dikush tjetër që duhet të përkulet, ta marrë, ta depozitojë në vendet e caktuara. Nëse gjithsecili nga ne pler mbeturinat dhe gjithçka të panevojshme do ta hedhë në vendin e duhur, do të kemi një kursim burimesh njerëzore dhe energjie të pallogaritshme që mund të shkojë diku tjetër në të mirë të komunitetit. Aksioni të Bashkisë Elbasan ju bashkuan dhe deputetët e Viz Kushi dhe Florenc Spaho, të cilët vlerësuan nismën duke theksuar se ndërgjegjësimi është thelbësor ndaj të gjithë qytetarëve, duhet ta përqafojnë këtë nismë të bashkisë. Në ditën botërore të pastrimit, ashtu sikurse edhe në shumë vende të tjera të botës ku qytetarët organizojnë aktivitete kundër ndotjes mjedisore, edhe këtu në bashkinë tonë, në Elbasan, po zhvillohen aktivitete pastrimi dhe ndërgjegjësimi për ta mbajtur qytetin dhe për ta mbajtur mjedisin sa më pastër. Më vjen shumë mirë që nuk është zgjedhur vetëm një zonë, vetëm një lagje, po skuadra pastrimi janë ngritur në të gjithë qytetin, madje dhe në njësitë administrative përreth qytetit Elbasanit. Unë sot këtu jam jo thjesht si deputete, po jam si qytetare, dhe pikrisht ky është mesazhi që dua t'i përcjell qytetarëve. Së pari, të gjithë qytetarët duhet ta përqafojnë këtë nismë të bashkisë. Së dyti, të përpiqemi që të ftojmë edhe të rinj dhe të reja dhe nxënës shkollë, madje në mënyrë që t'i edukojmë që në moshë të re, që mjedisi duhet mbajtur pastër, jo sepse është iniciativë bashkisë, po sepse është në interesin tonë të përbashkët. Vjen mirë që në gjithë qytetin e Elbasanit, qytetarë dhe institucionet ndryshme janë bashkuar kësaj nisme. Faktikisht në Bashkia Elbasan ka ndërmarrë disa nisma gjatë këtij viti për të sensibilizuar gjithë qytetarët, por edhe për dhënë shembullin e vet. Si që është një shprehje që të gjithë do të japim në kontributin tonë dhe pastrimi dhe mira fillon nga vetja jonë. Ta mbajmë pasër qytetin ku ne jetojmë, të sensibilizojmë të gjithë të ri dhe të rejat që gjithmonë të marrin nisma të tilla, sidomos gjimnazet dhe universitetet të jetë një nga pikat kryesore në ditët e pushimit që të marrin nisma të tilla, duke mbajtur pastër qytetin, duke ndetur të gjithë të bashkuar gjatë kësaj nisme, të ndërmarrim sa më shumë nisma të tilla për të jetuar më mirë, për të jetuar më pastër në qytetin tonë. Faleminderit. Edhe drejtoritë të tjera të Bashkisë Elbasan dhanë kontribut vullnetar në këtë aksion pastrimi. Edhe drejtoria rajonale e shërbimit të transportit rrugor Elbasan ju bashkon nismës për një qytet pastër, nismë e marrë nga Bashkia Elbasan. Kjo në fakt është një nismë shumë e mirë për të bashkuar gjithë qytetarët e Elbasanit dhe gjitha institucionet, normal. Është me një ditë në fakt nuk mund të pastrohet qyteti, por kjo është një mesazh që jepet të gjithë qytetarëve për një qytet më të pastër, sepse qyteti fundit është qyteti ynë në cilën ne jetojmë çdo ditë. Bashkia Elbasanit ka ndërmarrë një sër nismash me qëllim sensibilizimin e qytetarëve dhe edukimin e tyre mbi hedhjen apo menaxhimin e plerave.